Angazhohem. Përpara, si e ke emrin? Xhev, emrin e gjatë. Xhevrie Kastrati. Xhevrie Kastratit. Që pas Zgjedhjeve nuk bëj koalicion me zgjedhjeve të datës 11 i 5 20 25 nuk bëj koalicion me Edi Ramën. Nëse dale, nëse e thyej Premtimin? këtë angazhim, të gjitha pronat, E tuja? Do më kalojnë mu. Llogarit bankare të mijat janë i kalojnë Zonjës në fjalë. Zonjës Xhevrie Kastrati. Korrekt dhe ligjërisht, emër mbi emër. Adriatik Ferman Lapaj. Ja do e shoh. Bye.